dëshira ka qenë gjithmonë e madhe e jona dhe si familje që ta shikonim Kosovë një ditë e çliruar nga ata poshtus barbar slav që kishin një shekull që manet poshtuar të okupuar Kosovën. Prandaj dhe fillimisht ka qenë një dëshirë kur ta kam takuar për herë të parë dy luftetarë të plagosur që vinin nga zona e Drenicës, di Branfyllin dhe Zen Prokshin. Aktualisht, dhe me thonë, njini është në Forcët e Sigurisë Kosovës, njini është regjizor në Kosovë. Ata të ty ishin të plagosur rënë dhe kishin anë në spitalin e shëtërës të Tiranë dhe nga aty do iknin për Turqi, se kishin një marveshje Shqipëria me Turqinë për të shëruar të plagosurit e luftës. Për habi i shof ullë tek lokali jonë dhe po i shof të lodhur, të vrasht nga plagë që kishin marë dhe ullëm nga afer dhe gjatë bisedes e shoh që ishin pjestar të ushtrisë shlimtare të Kosovës. Dhe nga i moment, ajo qender u kthy një qender e fuqishme e mobilizimit uqikes që vinin nga diaspora për teja të antikut. Tu s'kemi pas edhe vullnetar me komësi të uaj si Kobra, irlandez. Kobra ishte një ushtar italian dhe ai ra heroikisht në Kosovë dhe me flamurin e kombëtar shqiptar është nisur drejt Romës me nderimet pas lufte si një dëshmor ose një hero.